me 5 miliarderët më të mëdhenj shqiptar, të cilët po korrin suksese të mëdha, duke qenë pronar të firmave të ndërtimit, kompanive celulare, si dhe bizneseve të shumta anëmbam botës. Lista kryesohet nga Nazif Destani. Pasuria e tij është më shumë se 3 miliard dollar, ndërsa numëron biznese të suksesshme në 39 shtete të botës. Miliarderi është vëllai i aktorit Blerim Destani. Babai i tij është Lazim Destani dhe është presidenti i Ecolog International, që gjithashtu ka në pronësi klubin e futbollit Shkëndija nga Tetova. I dyti në listë është Nicolas Berguren Moisiu me 2 miliard dollar. Nipi aktorit të famshëm me origjinë shqiptare, Aleksandër Moisiu, është një miliarder që zotëron një pasurim mbi 2 miliard dollar. Ai ka refuzuar të ketë të mira materiale, duke preferuar të shëtisë mbar globi. Nipi miliarder që jeton si endacak i aktorit të njohur me origjinë shqiptare, Aleksandër Moisiu, gjali i së bijës së aktorit Moisiu, Nicolas Berguren, ka zgjedhur të jetojë nëpër hotele dhe avionët më në zë të botës. Në vitin 2011, nipi Aleksandër Moisiut ka shpenzuar rreth 12 milion pound në një fushat për të shpëtuar Kalifornin nga borgjet e saj rënuesa. I treti rënditet Sahit Muja me 2 miliard dollar. Sahit Muja është një biznesmen i cili zotëron kompanin bytyçit të mineraleve, një rjetë restorantesh, firma ndërtimi, e tjerë. Më pas ai ka shkuar si një biznesmen i fuqishëm në Amerikë, ku atje shtoi pasurinë e tij duke hapur një firmë ndërtimi. Pasuria e Sahit Mujës shkon deri në 2 miliard dollar. Samir Mane është presidenti Balfin Group, që hapi të parën qendër tregtare në vendin tonë dhe parkun logjistik. Samir Mane ka lindur në Korçë, pas rënjes së komunizmit ai ka emigruar në Austri në kohën kur ishte student për gjeologji. Atje punoi për disa kohë si përkthyes. Më pas startoi kompaninë e tij në vitin 1992, ku tregtonte pajisje elektroshtëpiake me çmim të lirë. Pasuria e tij shkon deri në 1.2 miliardë dollar. I fundit në listë, por jo më pak i rëndësishmi, është politikani nga Kosova Bexhet Pacolli, pasuria e cilit po llogaritet rreth 1 miliard dollar. Ai është politikani më i pasur në Kosovë, u dhe nga deklarimin fillestar në vitin 2014 janë llogaritur rreth 215 milion euro, ndërkohë që sa i përket bizneseve të shumta të tij, ai është shprehur se bëjnë më tepër se 1 miliard euro.